Kosova, Shqipëria dhe SBA përballë Serbisë, nga Roland Qafoku. Të gjithë ata shqiptarë që prej kohësh sulmonin SBA-n për çështjen e Kosovës, tani duhet të heshtin. Lajmi më i fundit dhe më i mirë për krizën që tashmë është patatja e nxehtë e kontinentit, është se SBA ka kërcënuar me sanksione Serbinë nëse nuk sillet siç duhet, duke treguar se në këtë moment delikat për shqiptarët shteti Matan Atlantikut është garanti i shtetit Kosovës. Ngjarja e 23 shtatorit në manastirin e Banjskës nuk ishte një incident i rëndomt. As një akt i thjesht terrorist dhe kaq. Ajo ishte një sulm frontal i detashmenteve ushtarake serbe ndaj shtetit dhe sovranitetit të Kosovës, nëpërmjet një operacioni të mirë organizuar dhe planifikuar me forca dhe mjete moderne ushtarake. Informacionet e fundit konfirmojnë se numri i atyre që kanë ekzekutuar këtë operacion të planizuar shkon në 80 ushtarak nga 30 që dihej më parë, ndërsa numri dhe lloji i armëve dhe pajisjeve luftarake vlenin për të përdorur një brigadë sulmi. Për gjithë kjo fitore e shtetit të Kosovës që përfundoi me neutralizimin dhe dështimin e këtij plani ogurzi, tashmë po kalon një moment delikat. Janë disa pyetje që shtrohen këtë ditë. Si do të menaxhohet kjo fitore? Si do të mbrohet kjo fitore? Dhe më e rëndësishmja, si do të vijojë më tej çështja mes Kosovës dhe Serbisë, kur të dhënat flasin për organizimin ushtarak të këtij shteti? Cila do të jetë sjellja e situatës së re? Dhe cili do të marrë rolin e garantit në mënyrë që Serbia mos të luajë më me portën e bisedimeve dhe në një kohë të ndërmarrë plane si ai ndaj manastirit të Banjskës? Përgjigjja që të vjen në mendje menjëherë është sërish SBA dhe askush tjetër. Sekretari i shtetit Antony Blinken ka folur prerë, qartë dhe pas një mëdyshje për përgjegjësinë e këtij sulmi të Serbisë, duke bërë fajtore direkt shtetin serb, tha Blinken 2 ditë pas ngjarjes. Sulmet e dhunshme të fundit ndaj policisë së Kosovës pranë manastirit të Banjskës janë të papranueshme, dhe kjo mbështetje pa ekuivoke e SBA-s është fitoria më e madhe e Kosovës pas disa çmendurive të Albin Kurtit me qendrimet kundër Washingtonit, gati-gati duke e përjashtuar këtë mentor të Kosovës nga kujdesja dhe mbështetja. Për herë me SBA. Le të imagjinojmë për një moment si kur të ishim 104 vjet para, fiks në konferencën e paqes në Paris në vitin 1919, si kur të ishim në Pallatin e Versailles, kur formoheshim me aq lehtësi shtetet dhe binin po aq lehtë perandori. Bashkë aty ku shqiptarët nuk kishin asnjë mik rreth e rrotull, por as larg, ajsa studiuesja e njohur britanike, Margaret Macmillan, shkruante për atë që ndodhte ato ditë në Paris. E mirë është Shqipëri, me kaq shumë armiq të fuqishëm dhe kaq pak miq. Kishim prekur fundin dhe as pavarësinë e 1912-s që shpallëm vetë, e as atë që na dhanë ambasadorët në Londër në 1913, nuk e kishim. Thjesht, në 1919-ën nuk ekzistonin fare si shtet dhe projekti evropian ishte që shqiptarët të mos kishin fare shtet. Por për fatin ton të madh, përmbysjen e madhe e bëri pikërisht presidenti amerikan Thomas Woodrow Wilson, që vendosi veton duke e konfirmuar shtetin e parë shqiptar, të cilin fuqitë e mëdha evropiane e kishin bërë gati ta ndanin si kasapët mish në një lopë të sapothërrur. Kështu ndodhi edhe në vitin 1999, kur po kjo SBA me presidentin Bill Clinton iniciojë dhe më pas themeloi dhe ndërtoi në vitin 2008 shtetin e dytë të shqiptarëve, atë të Kosovës. Dhe sot, në një situatë tërësisht delikate, është po SBA që i del në krah shqiptarëve dhe Kosovës, duke çementuar shtetin e saj të dytë. Dhe me të drejtë mund të themi se shprehja e vitit të 1919 ka ndryshuar pak a shumë kështu. Është e vërtet që Shqipëria ka shumë armiq, por fati i saj i madh është se ka një mik aq të madh si SBA. Fuqia e cilit është shumë e madhe se të gjithë armiqtë të marrë së bashku. Shqipëria e Edi Ramës në këtë situatë. Kryeministri Edi Rama sërish është vënë në shenjën e tërë sulmeve për qëndrimin e tij ndaj çështjes së manastirit të Banjskës në Zveçan. Më të ethshmit janë ata që e quajnë Ramën si bashkëpunëtor të Aleksandër Vučić, tradhtar i Kosovës, armik i çështjes shqiptare e të tjera akuza pafund. Në formë të parafort janë të njëjtat akuza që janë bërë edhe Sali Berishës, Fatosnanos, Ilir Metës dhe Pandeli Majkos, që pas vitit 1990 teksa drejtonin qeveritë të Shqipërisë. Unë nuk kam besuar asnjë prej tyre dhe nuk besoj as këto akuza për Ramën. Sigurisht që Edi Rama ka bërë që të shkemë të gabime ndaj Kosovës, sepse në disa raste ka vënë interesin e pushtetit të vet përballë marrëdhënieve ndërshtetërore me Kosovën. Ka kputur edhe ndonjë mufk që ka mbetur në histori, si ajo që anuloi mbledhjen e dy qeverive dhe për këtë në Beograd, do e mos është duart trokitur. Por nuk mund ta besoj kurrë që Rama punon për Vučićin dhe se ka platformë që punon për serbët. Kjo është thjesht retorik ditore kundërshtarëve politik. Mjafton një fakt i vetëm për ta hedhur poshtë të gjithë këtë. Rama është i pari kryeministër shqiptar që e tha live në Beograd në sy të Vučićit se Kosova ishte shtet më vete. Dhe kjo jo vetëm nuk është pak, por është historike. Për të mos vijuar me impinjimin e tij për një rol pajtimi, ndonse kjo fjalë nuk ka shumë vlerë kur ndodhet me serbët. Dhe fakti tjetër është që deri më sot nuk ka asnjë kritik të SBA-s ndaj Edi Ramës. Besohet që kaq mjafton. Akuzat ndaj Edi Ramës janë njësoj si ato që bëheshin dikur për Sali Berishën. Berisha kputi një mufk, teksa i fliste turmës demokrate në sheshin Skënderbej më 6 kurt 1999. Kur ishte thirrjen për delegacionin e Kosovës. Mos firmosni Rambujen se është tradhti kombëtare. Do e mos, këtë e kanë duar trokitur në Beograd.
por kjo nuk na bën që të themi se Berisha ka punuar për Beogradin dhe për serbët. Berisha ka merita të padiskutueshme në çështjen e Kosovës, veçanërisht që në fillimet e politikës pas rrëzimit komunizmit. Kur Shqipëria dal nga narkoza e gjatë regjimit Enverogjës dhe kishte si emergjencë sigurimin e bukës, ishte Berisha ai që u kërkon të kancelarive evropiane dhe botërore zgjidhjen e çështjes Kosovës pa përmendur këtu më pas kërkesat e tij në zgjurmë në Vale në shtëpinë e Bardh në takimin me presidentin George Bush. Nuk besohet gjithashtu as që Fatos Nano punonte për Beogradin dhe Slobodan Miloševićin, vetëm se takoi diktatorin serb në Kret në vitin 1997. Nano është futur në histori për ndihmesën e jashtëzakonshme që i ka dhënë UÇK-s dhe mbështetjen pas një rezervë të gjithçkaje kur ishte në detyrë si kryeministër. Një tjetër argument vlen edhe për Edi Ramën. Madje kryeministri ditët e fundit ka qenë shumë koherent se më parë me qëndrimet e tij, edhe për shkak se bashkëpunëtorët këshilltarët i ka vërtet profesionist. Dhe kjo duket sidomos me drejtoreshën e shish Vlora Hyseni, një njohëse ekstra e kësaj çështje, për dhe e certifikuar nga institucionet amerikane. Jo më kot, qëndrimi për këtë krizë është në të njëjtën linjë me SBA-n, shkroi Rama të premte në Twitter. Shqipëria i bashkohet thirrjes së qeverisë së SBA-s për deeskalim të menjëhershëm në kufirin mes Kosovës dhe Serbisë. I bithiri leadershipit Kosovës dhe Serbisë që të veprojnë me përgjegjësi dhe maturi. Shqipëria është e përkushtuar për sigurinë dhe stabilitetin e Kosovës. Ata që deklarojnë se Rama duhet të heshtë, jo vetëm janë kokë këmbëkapim, por ende vuajnë nga nxehtësia në kokë. Si profesues i Shqipërisë, Rama jo vetëm duhet të jetë aktiv, por duhet të këmbgul që qëndrimi i Kosovës të ketë vetëm një linjë, atë të SBA-s. Nëse rregulli është se të jesh komb, duhet të kesh një shtet. Në shqiptarët fal SBA-s kemi një komb dhe dy shtete. Nuk duhet harrojmë Versajën. 104 vjet më parë, shqiptarët kishin shumë armiq dhe fare pak miq. SBA ishte atëherë dhe kështu duhet të jetë edhe tani dhe kurdo herë. Vetëm se tani e ka leadershipi i Kosovës që të mos e shkatërrojë këtë miqësi.